Derisa po e shihon suksesin e këngës më të re me titull Mendikon, Beatrix Ramose po qëndron aktive dhe imazhet e reja në rrjetet sociale, duke u shfaqur joshte dhe me poza mjaft provokuese, ajo arrin mjaft vëmendje. Kështu ka ndodhur edhe kësaj here ku është shfaqur duke ngritur një dolli. Veshur me pantallona të bardha me një bluzë me dekolte të hapur që ja zbulonte gjoksin, ajo duke në top form. Dhe dollin si duket po e ngrinte për veten e saj, dhe për atë që është, pasi edhe në mbishrim të imazheve, kishte vendosur një emoji të gurit të çmuar diamant.